Po jap të prononcim për mediat, ju ishit pranishëm vet. Ju ishit pranishëm vet që veprimet e protestuesve ishin të dhunshme. Nga brenda se listë Partisë Demokratike erdhi njoftimi që rrizikohet jeta, ne vlerësuam që rrizikohej jeta. Vepruam të ndërhyjmë dhe të shpërndajmë protestuesit për të shmangur aktet e dhunshme dhe të siguruar jetën e qytetarëve. Aktualisht Obori dhe Selia e Partisë Demokratike konsiderohet një vend ngjarje dhe policia e shtetit në drejtimin e prokurorisë Tiranës do kryej veprime procedurale në bazë ligjit kodit procedurës. Protestuesit, gjithë ata që kanë përdorur akte dhune, do mbajnë përgjegjësi para ligjit. Nuk e di, jo nuk kemi eskortuar. Drejtori për personat e lënduar brenda selisë? Nuk e di. Kemi parë që ka hyrë shërbimi shëndetësor? Nuk, ndoshta mund të ketë. Drejtori ka plagosur? Një punojnë policia dhe një qytetar për momentin janë të lënduar letë. Për para se të hyrë dhe policia, Partia Demokratike ka gaz do të cilë. Kushe ka jetë gaz? Nuk e di të verifikojmë, do të jetojmë. Do të jetojmë, faleminderit. A ka të shëshëruar dhe në të momente? Do të shëshërojmë, faleminderit. Nuk kam. Me vones kur e vlerësuam që rrezikoi jeta. Pati një kërkesë? Pati kërkesë telefonata dhe kërkesa verbale. Nga kush? Faleminderit. Nga drejtuesi i Partisë Demokratike. Faleminderit. U telefonua, ja të regjistruara të gjitha. Faleminderit. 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 Deputetëve brenda Partisë Demokratike. Të çdo qytetari. Të çdo qytetari. Jo, rrezikoi jeta e qytetarit, çdo qytetari, jo deputeti e kujdo. Faleminderit. Faleminderit. Mbasi shpërndat protestuesit. Si është situata? Ne po shohim rrugët e Tiranës. Situata do qetësohet. Do qetësohet situata. Para praktikës së qetë. A do ta ruaj policia në vijë? Jo, nuk do ta ruaj. Nuk do ta ruaj. Ne do të kryejmë veprimet e duhura. Dhe pastaj do largoni? Po patjetër. Faleminderit.